Arsyeja e parë ka qenë që bardhësia ndërkombëtare, kryesisht në Nën Mikun, atëherë, e cila ka qeverisë Kosovën deri në vitin 2008, nuk ka pas, jo vetëm që nuk ka pas vullnet, po e kanë konsideruar të dëmshme bile ngritjen e çështjes së krimeve të luftës. Kurse Euleksi nuk është që ka bërë shumë punë në këtë drejtim. E prej vitit 2018, kur ja ka dorëzuar të gjitha lëndët e kësaj pjesës së krimeve të luftës, institucioneve të Kosovës, prej aspektit këti dimenzioni, do më dhënë të vetë institucioneve të Kosovës, pak nuk ka pas vullnet, sepse është konsideru që nëse ne ndjekim krimet e luftës, e prishim mbarvajtjen e dialogut me Serbinë. E në anën tjetër, në mungesë të vullnetit, pjesa e prokurorisë e cila merret me krimet e luftës është lënë maskeçi me resurse edhe me prokuror. Ju e dini që aty tradicionalisht numri prokurorëve kur nuk e ka përcy numrin 4, të cilët janë të thirrur për krime, për ndjekjen e krimeve të luftës. Dhe në anën tjetër, ju duhet me pas parasysh që tek javën e kaluar, kalojnë leximin e dytë projekt ligji për ndryshimin e mahershëm të ligjit i cili ka pas të bëj me gjykimin e krimeve të luftës. Ju e dini që ka qeni pamundësuar gjykimi i kriminelëve të luftës në mungesë. Javën e kaluar kaloi projekt ligji me gjitha ndryshimet e nevojshme, edhe me ato nëpërmjet cilave është dhënë, le të themi, si udhëzim nga ana e gjykatave dhe tash nuk ka asnjë pengesë objektive për gjykimin e krimeve të luftës nga ana e Kosovës.